Para, bo pesimist. Jo, nuk çike të zgjatë me Kuksin, na shkatrum dasa. Flitet për kampionatin, normalisht un do flas për Kuksin. Ishte e bëri kthesën e skuadrës Kuksi që nga java e shkuar dhe ishte një ndeshje dominante, qoftë në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë, pasi patëm dy gola dhe jam mjaft e lumtur për këtë rezultat. Doja një mesazh për presidentin. Apo si e... Nuk... I vazhdojnë i këshu, ose një që... Apo... Jo, ishte një rast i artë që duhet të vazhdoj të jeti tilë, duke parë edhe në tabelën e klasifikimeve ishim zero, nuk duhet jemi më minus, duhet jemi plus. Oke, mirë, do mjapësh një emër lojtari dhe një emër trajneri që shitet brënda ditës, do më thëmë, për 2-3 vujnë nga Shqipëria. Ku shikën i pari? Asë njërë nuk i dijet në kapës. A, më tani më si qeke, thuj një emër më burë. Gjithës dhe ikin janë arë. Gjithës dhe tani më i mirë kampionatë shqiptarë. Ku shë blenë? Sa kushtonë sot? Sa kushtonë? Sa do ishte në Arabi? Në Arabi, sa do ishte? Në letarit matët nga performanca dhe nga gole që da i të shnoj. O, zotëri, sa lek jep që iku për gjithën sot se më shkatrove? 300.000, 100.000, 50.000. Asë një ne kemi ndeshje miqësore tani. Që tha përparimi. E tha papi. Tani që duhet ftohet, e thonë kështu, po pse duhet ftohet? Gjisha është një lojtar shumë i mirë dhe shumë i kompletuar. Duke parë një teknikë, po themi bën analizën. Gjisha është një lojtar i shpejtë. Është teknikisht shumë i mirë. Luan zona të vogla. Luan në hapësirë. Pra i ka të gjithë elementet. Është ka gjendjen e gatmir, luan si sulmues i parë, mund të luajë si ansor, edhe pse nuk e ka karakteristikë fizike, dita bëj atë. Pra është një lojtar polivalent dhe shumë i vlefshëm për ekipin. Jam shumë dakord edhe për Gurishën, sku kam pas është çik më brapa, po themi sepse Gurisha ka disa vite që shfaqet në nivel shumë të lartë. Jepet një shans sot papi, jepet një shans. Tjetër do të ftuar. Kurse Xhixha është pa diskutim, domethënë.